Ky emision përkrahet nga Burger King, Bermax, X-Coins, Ozone Hair Clinic, Prishtina Mall, Patos, N-Posta, Klimasan, 99esim.com, Ada Dent dhe Pozheku Brothers. Qa din fmija, qo? Logikonomia, astronomia, ekonomia, agronomia, logikonomia, autonomia, gastronomia, taxonomia. Qa din fmija, qo? Logikonomia. E kemi një kërkes shumë interesante. Dy pejund që i kemi pas... Më falj, bur, atë më falj që bëndë tërpreje se enda, amo shkon mirë ati kur të përmenç pejund, me shtini duar trukit jë mbrapa, atë njerë të bërtit e sende. Qa, burë, së të kujtua, ku të ronë dërmendë, bre burë, së farë mendë je ki, hej. Jo, po, peka po, se ishdojnë mirë, adin... Gjësë që ishte, na? Na vynë, adin me në nëzirë mirë. Po të këptoj po më ndërprejve, se e njësë e emisioni, nuk është mirë me ndërprej. Qa e ka folë, ka që bërdi, qa burë, po janë njësë edhe një e për fillimit. Në amis burë. Po, të gala hymje, burë, gala më në qitë, pse? Çka godi edhe që të ndërtojmë. Është mirë, atë më lënë një 2-3 minuta burr. Ja, s'më 2-3 minuta, s'është në transmetim. Çka po shumë gjatë. Po, s'mundesh po leç ashtu burr, se ç'është në dy për imazh. Ne bëjmë një pauzë. Hajde që edhe ne prej fillimit. 2-3 minuta pauzë, ke tu e kall na din mbi përshëndet publikut ç'ashtu puna burr. Hajde. Hajde, okay. Hajde. E kemi një kërkesë shumë interesante. Dy pejund. Fanderes, fanderes këtë të burr. Shumë fanderës. Shumë fanderës. Sonjeri pas ka ardhë, e. Po, mërë burë, e di. Fanderës, shumë fanderës. Shumë fanderës. A pëshe që nga presim, burë, a pëshe sa nga dojnë, a? Së pëndaljën, burë, së pëndimundaljën. Së pëndaljën. Fanderës. Mirë, dy pejonë. Ke mirë melonë edhe pak, më më falë. Se bashkë atmosferë e mirë. Po, njaftonë, bre, se e jimin... Shumë fanderës, kredi, ha? Fanderës, kredi, dhe që në ardhej. I peka sa bukër e putë e dorën e. E jo vetë anë zëmë, që shtrojnë ndërmen dhe... Jo, mu mra ndërmen, po ti e putë e ma bukër. A mëj? Po, vazhdo. Fanderët. Dy pejon që i kemi pasë mësafirë në legjikonomia dhe mahiret, kanë shprej, në më thonë, një interesim shumë të madhë me vetë dëshirë me u rikëthy në emision. Kanë me nga të regu diçka, ju ka ndodhë diçka, të shojmë se që ka ndodhë. Misë erdhë, djemë? Qa bëhet burë, e një mirë. E mirë. E, a ma në shumë vendin pak bre, po kom qef me provu që aty me këshyrë, me pa e fatë në djenë, jo, është që ty më ullë, po du. Kisha thonë, tirujmë vendet ku i kemi. Ju, mësafirë, unë e lëheqë e emisionet. Tu pas qef pe ka mërë burë, po që ka mërë burë. A pëshe bre, Prishtina litë, po zemërë ngushtjen. Po pëskamërë, po këta Prishtina nuk eksiston heqë burë. Qysh nuk eksiston Prishtina? Po nuk eksiston burë, renë është. Êshtë produkt metaversë. Atë e një imaginar. Imaginar, burë. Ska kërgjohet, të Prishtina vonë bo. Vonë bo, Prishtina. Ka të ndimadhu konë. Ka të ndimadhu konë. Mi edhe se cili vend me një kotë saktu me është bo, për ta është... Që vishë t'ja bëj një pytja, bon, shkeka? Po, mërë peka urna. Me leje. A për nxë sultanin? Cënë sultan? Sultan Murati në dytë. Jo, së për njo. Qysh bre, jo, Sultan Murati në dytë i për andërgjës së Osmani. Musë po këdash. Ju, këmë një, po s'pe një, po më nëjë. E, mire, që e sultani... Pse i nervoz? Pse në më pak që vetëllën pak si nëllët? Së jam nervoz, burë. Jo, vetë e manë që ashtu peka. Po, a? E ka tipin. Po, burë. Jo, së jam nervoz, shumë qëtë jam. Jo, po do kështë pak si nervoz, pak... Ndo është ta burë, ku e di gjone. Mirë? E, që kështë të thonë që të që... Sultan Murati, dy që ke ka, për një me fakta, kur kështë këta ka sabalit, ja këshin bo, jo, burë, mësë nështi dreqin kësajde. A pëdim? Edhe e këshin qu, e këshin largu në fushë Kosovë, para me ndohë burë. Qa, po, fletë peka. Po, për një me burë. Kupi mërbër shtu informatë, hej. Po, ty ledzuj shtu që e burë. Ta amër e një që nësa bukur i spjegon sende. Ti e dim burën e shledzoj. Ta, ljoqë. E qa bëm Prishtina pa pejen? Qa bëm këqyrë? Qa bëm Prishtina pa pejen? Se bëzu që peja e monë Prishtina në shka? Normal mërë që e monë, ej, qa i gjenë këtu ka qa përdica, qa i ka folë. Qa bëm bërë Prishtina, apo do emra, apo do fakte? Tjep njëri mërë emra, tjep njëri mërë fakte. Fakte mërë tjep njëri. Apo më dregoni, qka ka të reja për që më këni shku disa herë? Qka ka ndodhë? Po... Na burë, këna ardhë edhe një herë në emision se po dojna me ndrejë që i majhën burë. Me përmisu i majhën. Se në keni qitë kesh burë pak, apetin. Në keni qitë kesh burë pak, apetin. Edhe në përpepër në këshyrin pak, apetin, në ka ra pak stavi burë, apetin. Në ka ra stavi, apetin. Nuk u ra, po u plasarit. Qysh, na si emision ju kemi qitë kesh juve, a? Po, burë. Për kundrazi, unë mendoj që prej logikonomisë, prej emisionet, ju këni dojtë shumë famë shumë.
I fam shumë u konë edhe Shabana Rusha, po për çka? Pa, burë, ndigoja bre ku i kujtuat e, ku po t'bin men që t'u sene dhe shkeka. Le e mërë peka se mbonin rëvost, ta i fam shumë dhe me këna ka bonin. Gala je, ja, po t'regoj burë. Neve këtë peja t'u në këqyra aty. A pishtin edhe shtu do duar të rukitje? Se mirë burë. Kalli burë, a njive gala lafë tha, a pidin? Po dhe lele të rjetë burë, shtin e duar të rukitje. Fanderës, krejtve, a? Fanderës. E qka po thuni me bo? I në ardhë burë me ndreq imajin. Imajin e juj? Po, imajin tonë burë, me tregu që adina me bo, se ende. Tregu që adina me bo, jo? Se na pejon, të më falë që po thomë, adin se pibjenë shu si keq, po na kene njena shumë talenta burë. Shumë talenta. Ska pejon që si ka 4-5 talenta, tu i ndajt ka shpia që aty. 4-5 mas pak ti burë. Mas pak ti që po thot peka, ta alloj, që ne i sa bukur mi, mi të të dhafë. Ja, ma ti pithu ma më bukur. Ta zemrë. Shumë alë, më thajë, fenomenal. Mirë. Përveç kësaj, burë, ndiko ti nari... E përse më thunë nari? Unë se komem një nari. Po ta spjegove, për njerë, nari, katundar. Shkurtis, katundar. Se si e i pejës, burë. Po problemi është, ne kemi edhe një halë. Fol peka. A për dina i tipi që nga ka lëshu me halë, faktu kërë jemi kohën të ju në emision? A, po, i bush, i vushtres. Jo, mërë bush, se kishë emrë i një bush. Po, mërë e emrë i një bush, pi të ndrojke bush. Jo, mërë Dilavera, e pa Dilavera. Jo, bre, Dilavera ka pas javën e parë, mas ne e ka ndru, fikrim. Fikrim, fikrim mërë kishë emrë i në vërtet. Po, fulirat, kjo e bush. A i trektori kjede va? E kemi po me dokumenta, po, fikrim e kishë emrë. Fikrim? Fikrim. A i burë. Qa ka ndodhë me te? I burë, qa ka ndodhë. Jo, më në me halë, që e ka thonë me mi që... A, po, më falë, se më nga të ruë. Se ju thuni halë, po ne i thuni aba, burë. Po, po del me abën tonë, tash, aba... Abas, po na përkra, bashkë që shduhet, burë, apedin. Ja ka marrë vëmendjen, apedin. Ja ka marrë vëmendjen tonë. Po, kjo është doshtë për qenë lajmë i gëzushëm, ha? Po, le mërë qëfar lajmë i gëzushëm që e të folë. Jo, mërë burë. Aba e ka një shpi me dugoj, te qarëshia gatë. Po mirë, dhe pse po tut një aba si... Po tut o më burë, se po na kështë përdorovat abën. Po mërë burë, o ka kështë përdorovat, mire ka. O ka këqyrë vishë me mbaj dhe ditë. A di që u shku... Abaj, është të mosh, a dhe nuk... Ka dole mre, ka dole se ko me ta spigu në ty, ta është në gjare. Po endër me kërë burë. Po shkon burë të shpia abës, po rrinë në vishë në spido. To ditëm po e, adim pej për këthizës, po rrinë vishë në popke. A për dinë, su mbet me hi aty, 200 litra ujt në dit për argënd, këtë bojlera, 2-3 bojlera. Kur përna këthejnë abë, në abë, po këthejt e lodhënë, se po vendën me kera. E lodhënë, burë, se peqënë lërgë. Kur po këthejt abë, e lodhënë. Tani edhe abë ka njësë me ndru. Ajo është e ndjeshme, burë. është e ndjeshme. Qështë po më nënë ka njësë me ndru? Ka njësë me ndru abë, nuk është maj abë, që abë kur s'ka bom, mas bukës, adi më si ka kry bukën. Ta shë ka njësë po bëtë qashtu, burë. E edhe s'pë din mirë me bo, më në... Jo, mërë shfarte. Tani pipin njëzë qaja në kaftjallë. Po qaja, burë, që të kujtu shumë. Plus po folë se e vushtres, burë. Nas kemi pi qaja, burë. Kur, së di kur ku pi qaj ka herë. Pa uzë, ju lutna, atëherë po eftojmë mësafirin tonë të radhës, dhondrën e rritë pejas. Qysh, e këthire nështëna? Jo, mërën po qona. Ja, e mërën po qona, burë. Po ma këthire nështëna. Jo, jo, ka dole, që folim në edhe që të mrenë, me to. Hajde, Ko je pik? A kem bujt? Ko je shkik? E nishte qabone. A, kjo tjetër e magje ka i dora. Kjo e dashtën, kjo zemra hu. Jem ka du me plesmer që ka këty patosim vrapsht. Ha? Qfar tipi? Ja, Allah, ja, pa qëllim, veç e kom qilë se kom këshyrë. Ma ba, lal. A mbujte? Që ka dole, burë. Allo dhe që ka love. Mirë, burë, që a bune... Allo, e tu pe doa që të që. Që edhe une që të që, burë. Qësh erde? Mirë, erdha me BMW, burë. A po? Po. A i rrë me abën? Po, me abën është. Kushtë abë? Kështu i pritë në kërë një dy tegla mjelt. A po? A i ka flade në kërë, burë? Po, flade ka, burë, mos të ndinë. E, mirë, fanderës. Oj, burë. Që për qafe? Po, mëre? Juve që e kam betë, që e ka bon burë. E nishte burë, du të ndërë. Je kam i ndrë Që pa të më lafet, që kjo është aj që po nga keq përdorovat të apët. Ja, rova që po nga keq përdorovat të apët. Ja, mësë ndika piti, mësë ndika. Allah e ka me të marrë me bujt një ditë. Se je djali mirë o më pelqenë. Fanderës. Që po fanderës që e ka folë, hej. Mi, fanderë, djem. E që është ndodhë dhe që ti u lidhe me halat e ty, ne? Tham drejtë e më burë, halat e këtën vedin erdhen në platë, se unë është me full
Tamon që është din me fulti ma mirë, si i vërstres. A, po, po, veç më kam jetë e alfullerat halat, se... Aje ka ndigon, aje ka ndigon, peka? Ndigon... Po thot me fullirat, a përshet që është të fullirat? Ama dorën zemër, te për mirë për i bon për jonë, burë, mirë për na bon. Da, unë kësha zemërën, falendirë, burë. Original, lemër ato gjona, ej, qërë mërë... I notin kia hakin, mësja ha, burë. Por tu ka ullë aty, tu ta kish për dorabën. Po haroj, burë. Ja, mësë. Hajde të regole që ka ndu, që i takove të halat të ty, ne? Qërë, thash, kërë, mura veshën e, qysh, atin që po kish hala shumë, në pej, qështu si habat e këtë, ne? Jëm shku edhe kom qelu në një placë aty. E kështë që një pikë të rejnë, pej? Një pikë të rejnë, po një placë. Mësë për hala? Vesh për hala, qështu për hala. A besën ja ka njës byp me mumush, po të kalëzaj shqitje, bashkë sa dush. E tash, qëtu me halat e këtënve, njona i ka 62 vjetë, që tjetra i ka 50, është ma eri, e tash të këshyrë me vendus pak me cilën. Më falë që për ndërprejve, që a di ku pe di që e ka vishtu fulirat, këj ka 40 vjetë, a ba njona i ka 50, njona 62. Ja, mështu ja shtu se ato... Po shke ka, dashuria nuk një, mos burë që e të folë, Që më reaban djetë mirë, për e ka vesh mi a marrë shpijen aty të qeshja gatë. Jo, për nga kanë, a për nga kanë, Allah e la për nga kanë. Ti e të dollë me cilin? Unë e tash me dyjat. Me të dyjat? Tash e cila po pak ma arsu, a ma si shoqe, mos të kesh kuptua. A, okej. Ja, si shoqe, ja, mos të kesh kuptua ma të. Po mirë në të hecë, po të kalëzëj, jo vesh ma ato, unë për familjes këtëne me këto dyjat. Të kallën e një tjetër? Po. Jo, kjo vesh për hala, dhe më thoni karo hala. Po, a ma vesh nishi kështu. Ma shumë, adi ma shumë. Mire, pas e zënuk ne, që është një peja, a? Po, ja. Që është pi bjen tash, dhe më thonë, po më vjen kesh djeva, a? Pi bjen pak si win-win situatë. Dhe më thonë, njerë janë ngule me alfa, tash dhe më thonë nuk e hi ka familja, ne ka hala të ato. Ja, po më ne ato jenë, që silën ka familja aty, adin që janë hala e që dojnë me dalë, ka nevoj pak me dalë të i pes, të i bura, bëdin, për mirë aty fresë. Po është burë ka e qënë lërgë, po lodhë të abë, kur po këthejët e lodhë. Po ajo vetë po koqe, burë, hajde për shkujnë amane, hajde dhe pak këtë, dhe pak, po hecë rruga. Cile për të pëlqen ty ma shumë? Ha? Po dhe cila prej halave për të pëlqen ty ma shumë? A ja, ma shumë si shoshnishi kështu, adin, ma shumë edhe biznis e komune, ma shumë për biznis. Po dhe, a je ka ndigon, biznis tëtë? Po. Po qëfar biznis i burja, ka morë abës, dugojen që e ka bashkë të qërshia gotë. Të qërshia gotë. Për me qelë dhe me argendari, ku din kjoj vushtrisë që është argendaria bre, po shetë pjesë kerëv, pjesë përdërtëm. Pjesë kerëve të përdërtëm. Një pojetë të vaja bëllë, vëllaj, po të kam të një pojetë. Mirë, a pjanisë Dolim edhe na mirë, me në ndrejë që i muashim, se këna dolë keshë. Po, thëta, pjanisu me gjeru, që tash? Po, me gjeru burë, me gjeru mire ka, peka që pëthët... Nesja burë edhe dolim mirë, se maherët kem Prishtina madhë, atë mi blejë do shopingit, do sende, që na dushim me pekën, le burë, po, këtë njerës të në këshyrë. Krejt njerës të në këshyrë. Tërna ta, do më thonë, këtë sytën neve, na i namësu më në këshyrë burë, po më në Të e që gastarën të goja burë, këtë indishe të bo fshë të veshi. Ja, lojë, se kam posë keqë ata, qërë ngëbë, se ju kanë këshyrë, se ju kanë lakë mu. Nuk e kam posë për keqë ata. Falimderës, burë. Qërë, ngëbë. Shpe ka që falimderës, që i ka i kapësh ma betë burë. Në full fjallë të mira, burë. Po, vre, po, që bo, lojë, ti ki marë me bujtë. Falimderës, burë. E cilë është, fikrim, cilë është qëllimi i sakt, të regom. Qka dolë me mëri atje? Unë e për të kalëzaj ty si i bësh. O ka rënë mëre se ko emri një bësh? Jo, nuk e kesh i bësh. Ja, mo. Ani që po të fulli si gzim, apo njën? O peto ka rënë, nuk e ko asë gzim. Nuk e kesh gzim. Apo nga ko. Kom qef këta djem mi përkra, edhe kom qef mi po so ma nalt, nalt e ma nalt, apo njën. Se i du. E dojnë hip-hopin, jenë djem që jenë të mirë, jenë të lezet shumë, jenë të praj shumë. E kom qef, vishm letë jesin për para, letë për paruin, letë ju prinë e mora. Fanderës e nishte, fanderës shumë burë. Esh më s'ki gojtë, ta më kësha zemë në ti. Shke ka, ma që ove nishkin burë. Që ka folë, burë i dhe i ka e mbën zhagin. Mosu pizzat, një djemë. A jime mua me ato? Jo, bre burë, që isha me ato, apo ka të mena përkra burë, duhet mi thonë fanderës. Jema burë, po që folëm në atësot të nditën, që folëm që këna me thonë këtu, i kam indrolofit. E, burë është indroj. Apo njën, une si i bësh, edhe si e nishte, po të foli, kam që këta djemë në po. Fikrim, unë i t'ja thema jenet, po dalë me hollat, ma shumë shoqnis, shoqe... Shoqnis, unë e so me afru këta për fulli si e nishte, se jo për nëjë sen kështu, se unë ato i duhe, i respektoje, më mi dasi, më mi vroje, adin është, i respektoje, i duhe dhe këta dhe ato e, po, kom qef këta mi po përpora, i shollave që përpora, këta,
e dojnë një popin, janë djemë mirë, edhe kësha po apel, po? Që në pej mos me bolizuin. Se ku po minzojnë, okay. Po me bolizuin. Po, burë, shumë ka bolizuin. Nuk është e vërtit këta që thamë nëjve. Po, po, prej emisionit kalum i kanë bolizu, jënë konë djemë mirë, ju ka plasarita, jo farë. Krenaria që a kam pasat. Stavi, burë. Supeqoj vetlën. Po. Ka pësu plasaritje, burë. Po. E kam njetë me martu dy halat e këtëne. Ti vetë dy martu? Po, po. Fanderës. Po, po. Qërë të dyja ta? Po, po, të dyja, pse? Qërë mërë të dyja, që kur mi ble dy pjepna? A për të në vëqa mi dy që aty hajtë? Je, yeah, po, po. Ngam, ngam se ato normal janë nevojshëm për një martes, unë e du mi martu dy. Jo veç ato, po krejt, abat në pej që ka janë, se koshëm. Qështë të personalisht do mi bo ofirt, krejt yeah. Halar abave që janë pa martu me në peja? Ja, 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 se na jem shumë kushere, jem ma hraballah, po me, adin më ardhë, pak me bo një farë me qasi, jem me vështre. Letë mirë atë vesh kushe ka, se gjukin matë mirë. Aha, do më thonë, ka ke me mision, po, po, apo njën. Unë e kom qef që atë vend me ratu, një era për gjithmonë, po njëtën ku edhe një me qasi, me bo me vështre. Ha? Apo të pëlqenë si... Po, ju interesant, me më në ofertë për gjithë interesantë. Edhe pak biznis, po hec, mirë, po hec, adin pja ka, e ka atë elanin e vetë për biznis, edhe mirë po hec. Ka pare në pej? Pa, pa, ka. Ka, bërë kemi rendë. Qështë për duke të kjo oferta e bushit e fikrimit? Kjo pajtuar, kjo është ma... Kjo ka du me plesë, burë. Se, e ka du me plesë? Mas, o, kete ka për personit abës, njënës e ka du me jamar dugojen, Aso e abës dytë, abës vogël, o ka do mi amarë atë tokën, u shkru në komunë djali Sena. Po. Përsh mi amarë tokën. E vërtet kjo që përpaj, po. Shku, jem shkru djali dyja. A përsh edhe kësoj abës madhe ka shkru? Po, jem shkru. Si trashëgimtarë? Po, si trashëgimtarë. Përsh ka mi amja rru tokën. Jo, jo, që ka ishka menja, që ka ishka menja. Më sfalasht të obë, që ka ishka menja, valoj, kes jetë menu. Që këtë jetër është 100 herë maj mirë, është maj arsyshëm. Fanderës, po, fanderës. Ta unë kësha zemën se unë përqerti. Me di që ki qëllim të mirë burë, apëdim. Po, burë, po. Ma ka i ka i beson, po. Ma i ko, po, po, thotë. A shko për qafë e burë? Ngëm, edhe që ta djemë kësha po sef më mi përkro, se kanë talente. Shka mi përkro? Po, kanë talente, po se halasi kanë shpallu, që e pyti? Jo, për talente mire ka. Talente, Që hajt, pyti qa dush se kalzën, apo njën. Jo, unë i pjës, po, letë nga të regojnë. Se edhe unë e si i bosh në bosh se... Kjena për juve, a keni diçka, a dëni me performu diçka, a dëni me këndua. Mos po dalim kesh, bura, muina me performu diçka për lajt. Jo, mos është me bokshtë si hymje gala, bura, për din me duar trokitje, me zende. A njën, unë dhe fyshek zjarë, ja bëjtë. Dreqauti, dreqavati. A dëni me duar trokitje, me fyshek zjarë, që më duk sa ma spektakl. Ka dali, s'po dalim kesh edhe njëherë burë të dim të sigurohemi. Jo, dhe mos tani. Se puna bullizojnë burë. Jo, burë, jo, se pojtë dalë. Po, jo, bre, jo, se mirë, ka me dalë. Hajde u kry. Mirë, ka me dalë, hajde. Fajte unë, koka. Mos po dalim kesh burë. Mos të ndim burë, vishë ndivu ritmin. Nisja. Shtu që e vurë? A që e mu se i boshë më pëlqynë? Fanderës e nishte. A si këzim? Shtu e lumë keqo petë burë, edhe një kom pak me vesë. Ja, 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 Se çfarë talent atje? Ina do të këndu burr. Me këndu, me zoni ko. Sen këta me njat, hollë na ben aty ne. Far zoni. Po gjet këta kanë pisoj. Ata knani, knani diçka. Na dy të këndojmë veç peka ka zonë në shumë bukur. Hajde, a mund të shme këndu të shka për neve? Hajde, dytë si para televizorit me po qa bujmë para televizorit. A shtë në duar trokitje, mësë po dojlim kesh burë? Pa nëse ka nevoj... Ska, tu te muzika ska nevoj. Veç mësë dojlim kesh o petë burë, se përsta imi ardhë, dhe me ndresim ashen. Hajde, ka, nësja. Peja ime zemër dragoj, ma shunet jem por si kroj. Pej moj lulerez rrugove, zemrën ti me ti e more, o hej! Zemrat knuft. Ju pekaj, zemrat në grof. Fanderës burë, ti këndon ma bukur, për, ja, të më drejt. Mirë valoj. Do për të kalëzoj drejt. A?
E tjetër në talent tjetër. Bej me semër dragoj, ma shunet jëm por si kroj. Ej, moj lullë res rrugove. Qa shtu duet? Shumë bukur për vazhda burë. Dhe burë, qfar zoni ko. Po vjen bare me këndu këndu. Hajde alej, hajde. Sërën ti me se që pa more, oh hej. He hej, piku mo dhe kuqe. E më rënë qatë vene. Qish këndëm burë, e ku mu ka burë? Ku mu ka peqëre? Allah, Allah, çe. Na jeshat me qut. Na jeshat edhe mua. Na jeshat. Zoni këndin amë më shumë. Ja, më këndon më bukur për çaj të fortë. Dina, alo. Ashtu më këndu. A dolem mirë burra, është. Po ne bëre pak atë vallëzimin burr, prekum pak, prekum pak. Ça, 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 ça. Ça, identik sto para televizorit i bojnë. Më fal që po thonë veç më sinë ato dol keq burr. Ja, zona bile të gatit. Po ndrazeni, të dol shumë mirë. Ai na të dol mirë burr. Ja, drejtim bash. Kam bullizu. Se na dina dhe sende tjera me bu. E qka dini sende tjera? Peka. Po thua. Bani ato. Hajt, bani, bani. Qa është aja? Biciklën, a? Biciklën. E bujna me ko. Qa biciklën? Veq nëse dalim kesh, moshe bane gala burë me duar trokitje me sen. Hajde mërë burë, e se për staj në ardhë. Hajt. E nishte, veç pak. Hajt. Hajt. Hajt, qërë. Ka dole. Hej. Mu falj. Edhe para se me fillu me se na të dolë keq burë? Jo, bre, të thash njëherë që ju, një të dolë shumë mirë. Jo, bre, gala është... A i na të përmisu i majhën, dhe bëthonë. 1 000 000%. Gala është, nëse. Ndroja shpinë cizit është. Qo të poshtë? Dardishtë të poshtë, jera. A di njënit nga bjenë migrar i këfertë, për që me bo. Nëse. Po hargju të poshtë, zja. Semafora, bull. Kështu që... Që diçka bu... Mirë djemë, fandirit, fandirit për performansen... Boshe me Eduard Trokitje me sende, po, bane gala... Po, pa problem, pa problem, pa problem. Më falë që kjo pëmdo këtë jena dalë pa keqa. A, ja, ja, edhe ja, se një dalë keqa. E shurim na me ritëm, nëse ka nevoj me shpejtu pak ose diçka e në ritëm. Pa, po, të që mësh me regullua? Pa, po, mune me... Panderës, shumë panderës. Pa tjetër. Nëse e shurim që në qatë pjesë atë në regullon. Mirë, atëra, a për në dregoni se qysh po mbetet me i bushin? Unë e po të foli prapë si e nishte po foli. E kom një... Po këtheve ti të e nishte ata? Po, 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 ta është për një me. Edhe po të foli si e nishte, ose i bosh po të foli. Qysh do mi të rajtu një pat? Unë e këtyne, që më mra mu hisë se unë e tashe ku marrë dhe në bjemnin e abave. Po, po, ka u shkru djali sejna. Që më mra mu ato hisët, ato u mbi dash mu. Ato dugoja, ato që e ka në shpinë atje. Unë e këtyne, të pozhej gustu, ja u kësha marrë dëve ka një shpi, ka 5.000 euro në dorën e atyne, edhe kësha pas jetë miqit në Prishtinë. A me se a di të përgjegu, për shpi e kanë me 10.000 euro në dorë, edhe pjesën... Banes e kanë me sa? Me 5.000. Me 5, kanë i banes, edhe ma mirë, edhe janë qytet të aman. Prishtinë, po. Qysh burë Prishtina me dola? Po dhe? Ka majko? I burë, ka herë ku më pas që a fa të burë. E duajnë Prishtinë në burë, natën pak. Aha? Jeta natës. Mira. Ka një kërët mirë burë. Me dalë me bo kruga, sende. Edhe ka një kërë javëshes. Javëshes? A, majko? Pse? Po që unë e këtu ka 5.000 në start. Qëfar keri nëse më falë, nëse nështë ta... Më falë nështë qëfar keri, po më ndonë? Për besë është i ta që tash, bëmë vejnë që tash. Erdha, oba është... Oba ku është? Në pick-up. Dyja tjenë. Dy, edhe voglë është ta? Po, dyja, të më shilë të ti kumë, a si pick-up, i pick-up, shumë pick-up. A ka bot burë. Dhe me BMW-er, dhe? Si pick-up, e shita BMW-in. Rrugës e tash e shita? Po, që tash rrugës e shita, e ato e në që të më pick-up jenë, dyja. A e kanë ratë në ishte? Pick-up, mama, s'ki gale. Po, kjerin, që fare pëdën në neve më ne jepë? Po, e shita se të BMW-se bashkë po ta mja vlonë. E thashën e ka 5.000 euro këtyne, që të parat, one, pimeje i kanë pje nishtës. Po, kam qef. Ti po investon të dymi me kalibanes, ti ja pagun ka 5.000 euro të përzhegu. Po, tjera? Tjera ti pagun, jo, ka pak, gjini. Talente kini bëllë, Prishtina është e madhe, Prishtina t'jep mundësi, veni mundësive. Hecni ju, të përtëni, kini më shku për po, apo njen, apo nga ko. Kë jep veç 5.000 burë, këtë tjera du t'mi jep në vetë. Po, jep, po, për të do mujë majko, punë mujë në burë. Nësë po, këtë do është atë iso parë, jo. Që këtë i dhe burë, po bosh me banes në Prishtin, burë. Apo këptan, apo merë vesh. Ka herë kena do është me dalë, burë,
Kisha folë edhe me abën, po abër u ndiku pe këtina. Falë, ja, lirësht, falë me to, ju aba i keni ato, në spërzina në ato raporte. Më ndërë se e njështë që po ki konsiderat burë edhe po mundosh edhe për neve, vidin. Ma burë, ma të njështë, ma. Për vete e ka kërë farë interesi që farë për neve. Që reaftyrën, ka marrë abët dëmja marrë këdhe pasurinë dhe krejtë. A për ju pëlqen ju në ofertë ta marrë me jetu në Prishtina, jo? A për ju pëlqen ofertë ta marrë me jetu në Prishtina? Po Prishtina në ka pëlqy ka herë burë. Ka herë burë, këna dosh me dalë këtu, në po... Po, si këtë abët, që të shkullë herë burë për abët. A ju dhimë se peja me lonë peja në tash për shamon? Mare, nuk ka puna, viste peja burë, po... Ndurë të kujna piloj me sende. Për jo, më s'ki gole për ata, o besën për ato lëmë për mu bojnë. Apo më besën, edhe ti më s'ki gole që e lepeje në kese, unë jem peje atje, unë e si më konë ju. Valoj, Majko. I purë, ke kam prejkë që shtu, Majko, s'du me t'pa që shtu kur. Që më sumër, burë, jem rritë me qëtu aba, që t'u i pa, që t'u qe për ditë sende. Burë, se du t'edhe na pak mu pavarsu me dojlë këtu, na burë, ka e Ma zinë ala dhe baba sende. Shumë dalë vë dhe në Prishtina, din. A, du më thonë... Mos për nga mashtrojnë bre këtu se këtu... A, mali malë. Po të nga dhe trijen a pak edhe në mosh sende. Kua të që të njësësh, edhe që të në Prishtina, po njën. Se une kam lidhe këtu. Thu i bushim ka që. I bush. Edhe ata... Ata e din. Kër ju jenë ishte? A ne përmendojnë... A te bojmë një përhajrë se po më duket që... Dhe me thonë, njonit që shë thashë në 5.000 veç ndoja që. Veç për ka? Për njonin. Kjo ka me ndojnë adim 5.000 me në dhonë eve, a kjo abës këtë pasunin e merë? A që ajo kënë eve ka pos më në ra? Jo bre, jo nuk jam marrë këtë pasunin, a e ka dhe hisën e vetë. Se dime, po më dojnë këtë peka që... A ma te ke po abën shë distancu prej neve burë tash? Po, i kaftoh pak raporte. Ja, kur se valla jo dojnë. Dhe me të peqit për përhajt që thonjë. Hajt, më s'ki gojt, ishte në gjithë që. Për në qarë roza, për shkojnë a Burger King. Pa Allah, këshëm shku. Bashkë këshëm shku. Më falë, që për të veti se nashta, a i në dojnë mirë si të... Shumë mirë. Emision? Shumë mirë. Unë e si i bosh për foli, mu më këni peqit. Si në shumë mirë. Gala, bura. Gala u boa. Mu më këni peqit. Se i në mundu atin edhe me të regu edhe par vlera tona, sende. Po, këshëm shku në Burger King, e këshëm rrugën e... Fandere që ishit, po besoj që e kemi trajtu si kërkes bukur mirë. Shumë fandere, se për te e bukur. Na nuk e di që kemi dalvish, po shpresoj që kemi bërë mirë. Mirë. Që ato e kom pak si me gajli. I bosh e i knasën ti. Unë si i bosh për të foli, jem shumë i knasën. Bile edhe herë kësha po të qenë bicikë. Gjithmonë në fitim me dalë. Ka posilësh, po jenë në fitim. Ja, unë e qeve edhe në hupa, po të kalëzësh. Po në hatërë të ne, po të qef të banesat aty, që ja dhash për njonin 5.000. Qysh për njonin burë, a the dytë? Po demi, ja, e thash në fillimën, e thash për njonin që ku i ka mirat, li t'i këthen. Për dytë më në tha ndigove. Njua është për të dytë, ofreta ke për të dytë. Në dhonë të dytë më ja pagu startin ka 5.000 euro. Për të dytë burë. Që me mujtë këta me hi marveshë më ndaj me përshekë. I ka mundosh me në rejtë në dërshyë. Jo bre burëve që ju ka nga tru me siguri. Falem derës. Ta o zemën, ti e djali mija. Se pjesën tjetër banka më ndaj. A po, ha? Më dhënë ka mundësi, ha? Pa, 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 bre, kejtë, o, Prishtina, mali madhë. Shka që e abës, do më njënë. Më njështë e falenderës, burë. Hajde, heqë, më stja unin, heqë. O, shkaj ti që e abës ujës, po thëtë. Hajde, që ka do me më kohë, mërë pekta. Së më bushe me më kohë. Falenderë, falenderë që ishe? Gje miren. Shumë gje miren. Zemra ujë. Kanë qef me bo mirë. Fantastikje. Po, 28 vjetë është. Kartës. Okej. E jam interesu. Për nejë nip tonin e menuva që? Ja, për veti edhe ato, po... Ajo kështu, kom qef adin pak ma mjështu, se në pick-up nuk kom qef me qitë. Oshtë me gjudo është, Okej. Oshtë shumë e famshme është. Kartës është, po t'kallëzaj. Lërgë pamës je, më dhonë i e fenë... E vështres, ja mundu, i kam ato metodat e mija, po të foli se i bësh. Më ndiri shumë që i dhe, po më nejtë se kur i poshta, po ta qepë me të poshtë dhe ty në mështë. Ja, mërë e mështë anina po nga ka. Ja, mërë e ishë mështë kikolle. Fanderit gjithë partnert e Logikonomisë, fanderit Burger King, fanderit Prishtina Mall, fanderit Patos, fanderit Bermax, fanderit N Posta, fanderit Ozone Hair Clinic, fanderit X Coins, fanderit 99SM.com, fanderit Klimasonit, faleminderit Ada Deng, dhe faleminderit Pozhegu Brothers. Shime jo më nashë.
Qa din fmija qau? Logikonomia, astronomia, ekonomia. Qa din fmija qau? Logikonomia, astronomia, ekonomia, astronomia. Logikonomia, metodologia. Fanderës, Fanderës, krejtve, Fanderës. Ju duhem që të shumë burë, sa njerë e ka artë përneve. Që i kemi pasë mësafirë edhe ma herën në legjikonomi, kanë kërku me vetë dëshirë me qenë prapë në emision. E kam një kërkes, dojnë di shka me në tonë. Kemi herë me lorë dhe pasë. Pa uz, ju lutna, atër po eftojmë mësafirin tonë të rodhës, dhondrën e rritë pejës. Qysh, e ke thire nishtëna? Jo, më rrën poqona. Ja, e më rrën poqona, burë. Po ma ke thire nishtëna. Jo, jo, ka dole, që folim në edhe qëtu më rrënë me to. Hajde, hajde nishtë. O, hajde nishtë, a mujte. Peka që shi, burë. Shumë ma priti mirë. Kanë talente shumë. E kom qef këta mi përkra. Me dollë këtu edhe mi shpallus këta talente të veta që i ka. Fanderës, burë. Hes më stani. Ka folë bërë di, ka do me në përkro, burë. Ka do me më ko, po vëra. Vëra, zdi që am dhullë vëra. A ke që kjo talentat hip-hopi që tash a i, po? Vëra. Këta djemë kom qef mi po veç për të tëpora të hitës. Edhe kom qef mi përkro. Qif, jam është mi përkro. Fanë, dërë së njështë. Veç për të tëpora. Pëm! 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 Shumë me që o telë të ke u! Shtu që e burë. Mos të lumë keq o petë burë. Jo, jo, se më lumë me duar trukitin. Larga soj. Gala del. Larga soj. Mu se i bëshë më pëlqynë. Ma të dhënerë, e dhënerë. Po, kësinoj, të. Larga soj. Qa s'keshë. Peja. Kjo pak rëzhatë. Shtu që e burë. Ka dole? Hej, më më falë vishë. 3, 4... Më më falë vishë. Më zinë atë du dole keqë burë për i me, për tëmë për jetë fundit. Më dole më keqë. A sa i gale. A dole më mire, për mi sëmë më më. One se leo, one se leo me. Nese. Keqë. Që? Ja, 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 unë e qeve edhe në hupa, për të kalëzëshkë. Po në hotërë të në po të qefë të banesa, të aty, që ja dhash për njonin 5.000. A pat për dhëtë më rëburë, që është për njonin? Ja, për njonin. Që të janë rënë? Teknologia, psikologia, sociologia, logikonomia, mitologia, ekologia, patologia, logikonomia, antropologia, kronologia, kriminologia, logikonomia, etimologia, ideologia, meteorologia, logikonomia, neurologia, logikonomia, radiologia, otorinolaringologia. Qa din fmija qau? Logikonomia. Ky emision përkrahet nga Burger King, Bermax, X-Coins, Ozone Hair Clinic, Prishtina Mall, Patos, N-Posta, Klimasan, 99SIM.com, Ada Dent dhe Pozheku Brothers.